Mexico City ishte ndalesa e pare 102 konsujve të nderit të shteteve të bashkuara të Meksikës në misionin e tyre për të njohur nga afër shtetin që përfaqësojnë. Stacioni i radhës ishte State of Mexico, apo shteti i Meksikës, të cilin një studim i fundit ndërkombëtar e ka renditur ndër 30 vendet më të favorshme në botë për të investuar. Mirëpritës guvernatori i shtetit të Meksikës Eruviel Avila, i cili njohu konsujt me larmin e mundësive që ofron shteti më i populluar dhe më industrializuar në Shtetet e Bashkuara të Meksikës. Doy la bienvenida a esta su casa, la casa Estado de México, así se llama. Ju mirëpres sot në shtëpinë tuaj, në shtetin e Meksikës, që është shtëpia e Shteteve të Bashkuara të Meksikës. Në emër të gjithë qytetarëve meksikan, u shprehim njohje për ndihmën që u keni ofruar qytetarëve meksikan. Shteti i Meksikës është në zemër të kombit ton. Është i industrializuar me një infrastrukturë të zhvilluar. Ju lutem, ndani me komunitetin tuaj faktin se ne jemi një vend shumë i mirë për investime. Dhe për të konkretizuar këtë mirënjohje në emër të shtetit të Meksikës, guvernatori Eruviel Avila u dorëzoi 102 konsujve të nderit, mes tyre edhe konsullit të nderit të Shteteve të Bashkuara të Meksikës në Shqipëri, Ylli Ndroqi, certifikatën që i shpall ata vizitor nderit të shtetit të Meksikës. Më pas, përmes një udhëtimi me avion charter, konsujt e nderit ju drejtuan shtetit turistik të Campeche. Në aeroport, një mirëseardhje veçantë, ku konsujt u pritën nga guvernatori Campeches, Fernando Ortega Bernes, ministri e turizmit Kania Keter Hernandez dhe krye bashkiakja Ana Marta Escalante. Mëtej, konferenca Campeche ekonomik i njohu konsujt me resurset e këtij shteti. Ministria e Turizmit, Kania Keter Hernandez, shpalosi Campechen turistike. Campeche, el arcón que guarda deliciosos frutos. Në emër të kulturës Maya ju uroj mirëseardhjen e shtetit të Mayave. Campeche është një qytet që mban dyert hapur për vizitorët. Campeche është qiell, qetësi, aventurë, kulturë, pasuri, është zemër e sinqertë përmes së cilës ju uroj mirëseardhjen dhe ju shprehim mirënjohjen tonë. Industria u prezantua nga Ministri i Zhvillimit Ekonomik dhe Industrial, Henrique Scalante. Nuestro estado es un estado con grandes recursos. Ky është shteti me burimin më të madh të gazit dhe naftës në gjithë vendin. Pozicion i favorshëm pranë qyteteve të mëdha dhe infrastruktura e zhvilluar e kthejnë atë në shtetin më të favorshëm për eksportin e naftës. Sot ne renditemi të parët në Meksik për eksportin e naftës, po ashtu jemi shteti më i sigurt në të gjithë vendin. Në të njëjtën linjë edhe guvernatori Fernando Ortega Bernes. En el diccionario de la lengua maya es definido. Për ne në Campeche, zhvillimi ekonomik është kthyer në strategjinë që po drejtohet i gjithë vendit. Niveli më i ulët i kriminalitetit është një arsye më të fortë pse ne kërkojmë sot rritje të investimeve. Ne kemi taksa më të ulta dhe mbajmë vendin e 6 për numrin më të lartë të ardhurave që depozitojmë në shtet. Ne jemi në drejtimin e duhur. Bëni pjesë e rrugës sonë. Në Campeche, konsujt e nderit vizituan edhe ekspozitën me produkte vendase dhe disa nga atraksionet kryesore turistike të këtij shteti, duke përmbyllur kështu vizitën 6 ditore në Shtetet e Bashkuara të Meksikës.